Territori Kosovës për ditën e mërkurë parashikohet të përshkohet nga një moti paqëndrueshëm me vranësira, rreze të pakta dielli, si dhe rreshje shiu. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 3 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale parashikohet të jetë 12 gradë Celsius. Era do të ofrojë një shpejtësi mesatare 1 deri në 3 metër për sekond në drejtim juglindor, ndërsa temperatura minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovicë, 4 deri në 8 gradë Celsius. Podujevë, 3 deri në 8 gradë. Skënderaj, 4 deri në 10 gradë Celsius. Pej, 4 deri në 9 gradë. Prishtinë, 4 deri në 10 gradë Celsius. Gjakov, 5 deri në 12 gradë. Malishev, 4 deri në 10 gradë Celsius. Gjilan, 4 deri në 10 gradë. Ferizaj, 4 deri në 10 gradë Celsius. Kaçanik, 3 deri në 8 gradë. Prizren, 3 deri në 8 gradë Celsius.